Edi Rama ka mbi një muaj që shtyn përgjigjen e Kuvendit për imunitetin e Belinda Ballukut. Për të gjitha këto arsye, për të luftuar korrupsionin, për të kërkuar shkarkimin nga Kuvendi i Shqipërisë të Edi Ramës, për të kërkuar heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut dhe një varg masash tjera ekonomike dhe shoqërore dhe njëkohësisht si rrugëdalje nga kriza zgjedhjet e parakohshme, Lëvizja Bashkë ditën e hënë në orën 17:30 thërret të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë në një protestë të madhe kundër korrupsionit, kundër oligarkisë këtu përpara Kuvendit të Shqipërisë. Korrupsioni e ka degraduar tërësisht shtetin shqiptar. Shqipëria gjysmën e vitit digjet e gjysmën e vitit përmbytet sepse ka në krye një kryeministër dhe ministra jo vetëm të korruptuar por fund e krye të paaftë. Hajdutët nuk mund të bëjnë shtet. Hajdutët vetëm mund të mendojnë nga mëngjesi deri në darkë se si mund të vjedhin, çfarë mund të vjedhin kësisoj. Kanë degjeneruar të gjitha organet e shtetit, kanë degjeneruar të gjithë administratën publike.